Sot në esenc, shqiptari që i shpëtoi jetën hebreut dhe hebreu që i shpëtoi jetën të njëjtit shqiptar. Një histori rënqetëse e rrëfyer nga Rachel Levi Dramer dhe Lek Resniqi. Gjithashtu, Edi Kahani tregon se sa e njohin hebrejt shpëtimin e tyre nga shqiptarët. Sonte, ora 21 në ekranin Report TV.